Mjelba është një zogu ujë migratori i familjes së patave dhe rosave. Më e madhe se një pat, ajo mund të arrijë deri në 1.5 metër. Qafa e tyre e gjatë dhe elegante i lejon ato që të zhyten ujë dhe të ushqehen, zakonisht me fara dhe bimujore. Përveç mjelmave qafzeza dhe mjelmave të zeza, të tjerat i kanë pendët e bardha. Mjelmat kanë vetëm një partner në jetë, ato e ndërojnë partnerin vetëm kur ai aktuali zhduket ose vdes. Mjelmat e zgjedhin partnerin e tyre rreth moshës 2-3 vjeç. Ato pothuajse jetojnë kudo përveç Afrikës ku temperaturat janë shumë të larta dhe Antarktidës ku temperaturat janë shumë të ulta. Ato kërkojnë temperatura të freskta. Ekzistojnë 7 lloje të ndryshme të mjelmave, ku 4 prej tyre jetojnë në hemisferën veriore dhe 3 në hemisferën jugore.